Te ti nuk vjen gjë, më sill mozën. Tani lere mos u merr me pesha të rënda tani. Më sill, më sill dashnorën. Mesha, ua, ja tani e prishim tani. Pse e jeton ashtu? Jo, unë nuk e kam dashnore, nuk kam. A e ke dashnore? Dëgjo tani. A e ke Unë e kuptoj që je i lodhur, je i stresuar. A e ke dashnore? Dëgjo. Ma sill Je i këtu. lodhur, je i stresuar. E di kush është zgjidhja jote? Ti ikësh nga Merrem mali. unë me ty, o vlla, se ti je gjino. Kam unë një palë pizza, Unë merrem- gardhin, Unë merrem Pse më bana, pse e prishe këtë fermën më drejt të martë, ha? Po pse më motre e prishe, ti edhe ata që i kanë bërë. Po ti, dëgjo se ti ke thënë diku e di veti ku ke thënë që do është cast me artista. Po çfarë janë këta artista? Pse më këta janë artistat e tu bana? Bana ke thënë që casti do të ketë vetëm artist të fushave të ndryshme, artist. Po që i ke këta degjeneruar kështu i kësill dashnorin, thotë ai, demek që ky paska dashnore mozën. Po bana që jeni duke bërë më motre, se ja, mos më detyro të flliq gojën. E bët balt fare bana, e bët balt. E bët balt, le që e ke nxjerr nga konteksti fare njërë. Ferma 1 dhe ferma 2 kanë qenë shumë herë më bukur se sa çaj keni juve. Çaj keni e keni dreqosur fare. Nuk ka hije ferme fare. Luks, ai është luks më motre. Është Isola dei Famosi. Jo, as Isola dei Famosi, jo, po. Kështu. Lux, Big Brother, fare e ke bërë. E ke bërë Big Brother më motre. Ke dashur të bësh konkurrencë, e di zemra jote. Po, dole grop fare, tu kthy bumerang e gjitha. Ja ke hequr lezetin fermës. E vetmja gjë që mund të quhet fermë janë vetëm kafshët. Vetëm kafshët, ato të shkretat, një e helmuat, tjetrin e helmuat, mbrëm Stormin ikën e helmuat juve, e çua spital Stormin. Kecin po ashtu helmua e bët mut, bimët i keni thar, një punë s'dini të bëni, jeni cop cop baransivet. Shiko më të se është format i bukur. Ja për këta dy sy. E dua jashtëzakonisht shumë si format. Se më pëlqen o vlla, ka frym, ka jetë, ka oksigjen. E keni bërë fare bana, që keni këto lloj fjalori kështu. Ai tjetri Klodi thot tikën koka andej thot Ermionës, ky tjetri thot dashnore mozën, ç'a po bën më bana? Ç'a po bën më shpirt?